Pas debatit me Olten, Luizi ka folur me Kiaren dhe duket se janë sqaruar lidhur me situatën e djeshme. Kiara u shpreh se situata që ai krijoi ishte e shëmtuar dhe Olta përfitoi nga kjo për të marrë tituj për përkujdesjen ndaj tij. Ajo tha se e di që ai bën pa të keq dhe situatën dje e mori me sportivitet, por gjërat shihen ndryshe jashtë. Kiara, ajo merr merita tani që është përkujdesur, e ka bërë sfidën dhe del shumë e mirë, kur ne këtu e dim për çai bën gjërat Olta. Luizi, pse i jep zë? Kiara, nuk i dhash zë unë. Të gjitha komentet, nisur dhe nga nëna jote, ishin për këtë situatë. Kujtojmë se banorët patën mundësin të shikonin disa prej mesajëve të fansave të tyre në përmjet platformës Big Love. Mesajët për dyshen Luiz Olta ishin të shumta, madje dhe nga nëna e Luizit e cila përshëndeti djalin e saj si dhe komplimentoi lojën e dyshes në sfidën si ameze.